Nga 17 janari, grupimet e Partisë Demokratike do të kenë një përballje gjyqësore më pak në betejën e tyre për vulën e partisë. Gjykata e apelit vendosi të pushojë shqyrtimin e ankimit të bërë nga grupi i Enkele Dalibejait kundër shkallës së parë, e cila refuzoi ligjërimin në një vendim të vetëm të kuvendeve kombëtare të 17 korrikut e 18 dhjetorit 2021, të dy të thirrur nga Lulzim Basha. Vendimi erdhi pas disa shtyrjeve dhe tërheqjes së vetë ankimuesve. Që Partia Demokratike ka marrë një vendim që të heqë dorë nga ankimi i paraqitur për njohjen e pasurimin e ndryshimit të statutit të ndryshuar të 17 korrikut dhe 18 dhjetorit. Kjo vendimarrje besojmë që do të heqë gjithë argumentat gjykatës së apelit Tiranë për të pasuruar dhe për të marrë në shqyrtim në një kohë sa më të shkurtër ankimin të bërë ndaj vendimit zotit Xhukri. Dhe në një kohë sa më të shkurtër dhe përpara zgjedhjeve lokale të 14 majit, mendojmë që ka kohë mjaftueshme gjykata për të dhënë përgjigje përfundimtare të gjitha pretendimeve në lidhje me ligjshmërinë e vendimarrjeve të kuvendit të 11 dhjetorit. Në 18 mars 2022, gjyqtarja Blerina Muça pranoi të ligjëroi vetëm kërkesën e parë për vendimet e kuvendit të Korrikut. Kjo pasi në kohën e shqyrtimit, në gjykatë kishte mbërritur një tjetër kërkesë për kuvendin e thirrur nga Sali Berisha më 11 dhjetor. Për këtë shkak, gjykata arsyetoi se regjistrimet për të njëjtën parti politike duhet të ndiqnin rendin kronologjik nga pikpamja kohore. Kësaj, 18 dhjetori i Bashës vinte i treti në radhë. Avokati Sefa e arsyetoi tërheqjen si mënyrë për të përshpejtuar shqyrtimin në apel të ankimit të bërë nga Alibejaj kundër vendimit të gjyqtarit Agron Xhukri, që regjistroi kuvendin e 11 dhjetorit të Berishës. Qëllimi, megjithëse ne pretendojmë që të gjitha argumentet e ngritur këtu qëndrojnë dhe mund të bëhen pengesë në rast të një vendimarrje të gjykatës së apelit për rikthimin e çështjes për rishqyrtim në gjykatën shkallës së parë dhe gjyqësor Tiranë, do të bësh një pengesë e madhe për shqyrtimin e ligjshmërisë të aktivitetit të Partisë Demokratike gjatë gjithë kësaj periudhe dhe të veçuajturit kuvend të 11 dhjetorit. Atëherë ne mendojmë që kërkesa për heqje dorë nga ankimi do të shërbejë dhe zgjidhje situatës politike dhe ngërçë juridik në cilin ndodhet sot Partia Demokratike. Pushimi i kësaj çështjeje në apel i jep fund regjistrimit në gjykatë të ndryshimeve statutore të Korrikut 2021, por nuk zgjidh çështjen e vulës së PD. Në apelin e kryeqytetit pret shqyrtimin ankimi i bërë nga Alibejaj kundër vendimit të Agron Xhukrit, si edhe i ankimit të bërë nga PD kundër pranimit të Alibejajt si pal në proces. Avokati Sefa paralajmëroi se për kuvendin e 18 dhjetorit, grupimi që përfaqëson do t'i drejtohet me kërkesë gjykatës së shkallës së parë brenda javës.